Seanca e parë për ish ministrin e mbrojtjes Fatmir Mediu nuk është zhvilluar në gjykatën e posaçme. Shkak është bërë kërkesa e prokurorisë që nuk ishte ende gati për të lexuar konkluzionet përfundimtare. Avokatët mbrojtës të Mediut i kërkuan gjykatës që të pushojë procesin ndaj ish ministrit me argumentin se veprat penale për të cilat ai është marrë pandehur janë parashkruar. Çështja është absolutisht e pamundur për të bëjur më tej për shkak të veprimit të parashkrimit e mbi këtë fakt gjykata duhet të qëndrojë. Mediu është marrë pandehur për shpërdorim detyre e shpërdorim detyre të kryer në bashkëpunim me zinxhirin komandues ushtarak në lidhje me dosjen Gërdeci, ndërsa seanca e radhës do të mbahet më 9 maj. Nga ana tjetër, avokati Dorian Matlia, që mbron viktimat e Gërdecit, i bëri thirrje gjykatës që t'i pranojë familjarët dhe të dëmtuarit të marrin pjesë sipas në këtë proces. Ende nuk dim pse nuk kemi pjesë të procesit, ndërkohë që ligji e thotë qartë që duhet të ishim pjesë të procesit, duhet të jemi pjesë të procesit. Ish ministri Fatmir Mediu akuzohet nga prokuroria se ka kryer shkelje në lidhje me procesin e çmilitarizimit dhe çmontimit të municioneve në ambientet e ish brigadës së tankeve në Gërdec. Ka dyshime se Mediu në bashkëpunim me funksionar të tjerë të Ministrisë së Mbrojtjes, si dhe persona që kanë pasur cilësinë e ushtarakut komandues, kanë nxjerrë akte nënligjore në kundërshtim me ligjin. Përveç Mediut, SPAK po heton në infraksion tjetër edhe për korrupsion e pastrim parash, lidhur me fabrikën e demontimit të municioneve. Në pyetje deri më tani janë marrë Aldo Bumçi, ish ministri i drejtësisë së kohës, dhe Shkëlzim Berisha, djali i ish kryeministrit Sali Berisha.